Këtë të hinë të zhvilluar edhe provimi i fundit i maturës shtetërore, ai i lëndës me zgjedhje. 1828 maturant ju nënshtruan provimit të lëndëve, fizik, kimi, biologji, histori, por jo vetëm. Bledja Naosja, drejtore e zyres vendore të arsimit në Shkodër, pun të ditur se ky provim është zhvilluar në kushte normale, njësoj si provimet e kaluara. Procesi po shkon drejt finalizimit faktikisht edhe është finalizimi i një mundi disa vjeçar, jo vetëm i punonjësave arsimor, nxënësve, por është edhe një finalizim i një investimi shumë të madh të familjeve të qytetit Shkodrës për fëmijët e tyre. Shpresoj që në vazhdimsinë e mirë që kemi pasur deri këtë ditë, edhe finalizimi të jetë i tillë dhe po ashtu. Gjithsesi, finalizimi më i mirë është kur shohim rezultatet me të cilat maturantët janë vlerësuar sipas përfundimeve që do të vinë nga QSHA-ja. Ndërkohë, drejtoria Osja bën të ditur se pavarësisht vështirësive të krijuara këtë vit shkollor, vullneti maturantëve nga Shkodra për të mësuar dhe arritur vlerësime të larta në provime është për të vlerësuar. Provimi i fundit i matematikës për maturantët ishte jo një niveli shumë të vështirë, por unë nuk e shoh nga këtë vështrim, e shoh nga këtë vështrimi tjetër që ne kemi të bëjmë me një grupim fëmijësh edhe me një nivel të mirë fëmijësh të cilës nuk bëhet fjalë më për të qenë pjesëmarrës në provime, por Shkodra ka një kriter shumë të veçantë, se mund të paktën, që ka lidhje me cilësinë. Pra ne nuk pretendojmë vetëm të kemi rezultate të cilat janë mesatare ose kaluese, ne pretendojmë të marrim një standard shumë të mirë, standard i krijuar në kohë dhe standard i cili krijon edhe në rang kombëtar, siç është edhe nota maksimale në provimet e maturës shtetërore. Ndryshe nga vitet e kaluara, provimet e maturës shtetërore u zhvilluan në një periudhë më të ngjeshur kohore. Ndërkohë, pas zhvillimit të provimit të fundit, pritet publikimi i rezultateve të nxënësve në katër lëndët.